Së paku 36 emigrant janë mbytur pasi ania e tyre është fundosur në breqet e Libisë javën e kaluar. Kam bërë të ditur autoritetet pasi kanë gjetur trupa të rinj. Marina ka thënë se ka shpëtuar 52 njerëz, por sipas të mbijetuarve, në bordin e anijes kanë qenë 130 persona. Ministria e Brendshme e Libisë ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që të bëjë më shumë për të ndalur fluksin e migrantëve. Libia është pika më e preferuar e kalimit për shumë migrant afrikan që bëjnë përpjekje të hyjnë në BE.